Nuk duaj që të këpus mufka, si ata që i sajojnë në ajer. Por të rikthemi sëri shpremtimeve të bëra nga Erjon Veliaj në fushatën e tij të parë, jo të ajo të cilën e mori Badiava. Pasi deklaroi se nuk do të lejonte pallate në zonat e mbi ngarkuara të kryeqytetit, shkoi edhe më tej me ide që të lëm pa fjalë, ose të paktën ashtu ndodhi në ato kohë. Në vend të kenë një lyerje ose suvatim të fasadës, ne të bënim një gjelbrim vertikal, ku përveç fasadave të lyera do kishim dhe fasada të gjelbruara. Shko, Milo, shko, të regojmë dhe grave të qeshit. Jo. Kure mendon thell-thell, edhe ka të drejt kuretari, por në vend të pemve në kate apo palateve të gjelbra, a i preferoi të mbil të kula dhe ndërtesa shumë katëshe në këto 7 vite që drejton punët e qytetit. Nuk dua që të këpus mufka si ata që i sajojnë në ajer. Ma dje sikur ta dinte që votuesit duhet të din mirë se për kë votojnë ka bërë edhe një tjetër apel. Kanë ftyrë dhe thonë, na provoni dhe i herë se kësa herë do jemi ndryshë. Dhe pyetja është kjo, me premtimet që bëjnë, pse do jemi ndryshë? Po ti fyesh njerëzve inteligjencën, thua që ne zbuluam pas 4 vitesh në bashki, që poçat ndrohen natën dhe jo ditën, kjo është i marrësh njerëzit për budallënjë. Por të rrim të e njëjta temë dhe vetëm te premtimi i Veliajt pa e hequr dhe shtuar asnjë material. Angazhimi se nuk do të lejoj shtesa pa leje. Kemi parë drejtorë të tjerë Inuku që s'kan bërë kur e kanë pas shansin dhe kur kanë drejtuar ato që kjo qeveri dhe drejtoresha jon ka bërë për të çliruar jo vetëm trotuaret, por gjitha hapësirat publike. Por çfarë ndodhi? 7 vite më vonë kryeministri Edi Rama ngriti alarmin se nuk janë bërë shtesa pa leje, por kate të tëra madje edhe përballë zyrës së Veliajt në bashki. Nuk dua që pus mufka, si ata që i sajojnë në ajer. Fali po, është e papranueshme që të lulzojnë katet dhe shtesat pa leje, sa dhe këtu në ngjitur me Sherin Skënderbej, që vetëm nuk bërtet pallati, shifni sa u zgjata o njerëz me mendje të shkurtër. Megjithatë, këto janë vetëm një pjesë e premtimeve të dhëna e të haruara, ndërsa Veliaj vjon e të mburret me ide të nisura nga tjetër kush. Edhe pse haron që ishte ai dhe mazhuranca që e kandidoi që dikur i bllokonte. Ai tut